Mirëmbrëma gjithve, mirë se erdhët në Euronews Albania. Është shtunë ora 20:00 dhe jemi me review. Minutat në vazhdim, ne do t'ja kushtojmë sot gjithë zhvillimeve të reja të fundit të kësaj jave, duke marrë parasysh që në fundjavë zakonisht bëjmë një përmbledhje të ngjarjeve më të rëndësishme për t'i kuptuar më shumë apo për t'sjell më shumë këndvështrime nga ato çfarë kemi parë orë pas ore, ditë pas dite në transmetimet tona të drejtpërdrejta dhe e gjithë vëmendja sot do të jetë tek Kosova. A ka një moment të ri midis Kosovës edhe Serbisë, pas takimeve në Bruxelles, nën kujdesin e krerëve më të lartë të Bashkimit Evropian. Këto të paktën janë pamjet që kanë transmetuar mediat në momentin që është bërë takimi me Macron, Meloni dhe Scholz, por edhe faktor të tjerë të rëndësishëm të Komisionit Evropian edhe të tjerë të cilët janë bërë bashkë për të ulur edhe njëherë në tryezë Kurti dhe Vučić dhe për të kthyer edhe një herë situatën midis dy vendeve në tryezën e bisedimeve. Çfarë ka pasuar më pas kanë qenë disa shpjegime që Albin Kurti ka bërë për mediat në Kosovë e sigurisht edhe Aleksandër Vučić. Është ende e paqartë se çfarë është firmosur, çfarë është dakordsuar dhe realisht sot ne e vetmja pyetje që mund të ngrem dhe që mund të pretendojmë të paktën të hedhim disa hipoteza është a është ky një moment i ri? Sepse duket qartë që të paktën nga ky takim nuk ka dalë diçka konkrete për t'u analizuar. O të paktën, ato drafte që janë, ju janë paraqitur palve në tryezë, në këtë tryezë që keni parë edhe nga pamjet, janë ende drafte të pa publikuara dhe të pa zyrtarizuara. Kurti të paktën ka deklaruar se nuk mund të shprehet për detajet e draftit të asociacionit, por se ka rënë dakord dhe këtej nga ana tjetër Vučić është ende i paqartë për vullnetin që ka shprehur o që do të shprehë në lidhje me këto drafte që janë vendosur sërish nga Bashkimi Evropian, nga i gjithë komuniteti ndërkombëtar në tryezë. Menjëherë pas siglës do të mundohemi të kuptojmë edhe një herë nëpërmjet rreshtash nga deklaratat e të dy krerëve, si të Kosovës edhe të Serbisë dhe të diskutojmë me analistët në studio dhe ata që do të na bashkohen në lidhje të drejtpërdrejtë. Në një deklaratë të përbashkët, presidenti i Republikës Franceze, kancelari i Republikës Federale të Gjermanisë dhe presidenti i Këshillit Ministrave të Republikës Italisë përkatësisht Emmanuel Macron, Olaf Scholz dhe Giorgia Meloni, së bashku edhe me presidentin e Këshillit Evropian Charles Michel, përfaqësues i lartë për punët e jashtme dhe politikën e sigurisë vendos presidenti i Komisionit Evropian Josep Borrell, edhe përfaqësues i special i Bashkimit Evropian për dialogun Beograd-Prishtinë dhe çështje të tjera të rajonit Ballkanit Perëndimor Miroslav Lajçak, janë takuar gjatë kësaj jave me presidentin e Republikës së Serbisë Aleksandër Vučić dhe kryeministrin e Republikës së Kosovës Albin Kurti në hapësira të Këshillit Evropian. Përkatësisht ka qenë data 26 tetor. Dhe çfarë është deklaruar në këtë komunikim zyrtar të paktën, mirëpresim angazhimin e të dy palëve në diskutimet e Brukselit, i marrim parasysh komentet e të dy liderëve të Kosovës dhe Serbisë për statutin evropian për themelimin e asociacionit komunave me shumicë serbe në Kosovë, edhe gatishmërinë e tyre të shprehur për ta zbatuar draft statuti që ne paraqitëm dhe miratojmë plotësisht përfshin një mënyrë moderne europiane për të trajtuar çështjen e ndjeshme të mbrojtjes së pakicave në përputhje me praktika dhe standardet më të mira europiane, brënda parametrave të përcaktuara nga palët, përkatësisht nga pala kosovare dhe nga pala serbe. Prandaj, thon krerët e BE-s, ne nënvizojmë edhe njëherë pritshmërinë tonë që palët të përmbushin angazhimet e tyre për zbatimin e marrëveshjes për rrugën drejt normalizimit. Çfarë është kjo marrëveshje? Të dëgjojmë të paktën çfarë ka thënë Albin Kurti gjatë kësaj jave i pyetur nga gazetarët. Prezidenti Serbis nuk po nënshkruan, sepse a i ka thënë po marveshjes bazike dhe aneksit të zbatues, në mënyrë që të mos nënshkruaj, e tash duket që i ka rënë pishman që ka thënë po. Nuk është rastishme që ka filluar gjithnjë më shpesh të përsërit atë vargun se e pranën marveshjen në koncept po jenë përmbajtje, ndërka që në anën tjetër zbatimin në mënyrë të kufizuar. Kjo është sulmi drejt për drejt në marrëveshjet që i kemi bërë në Bruxelles dhe në Ohër, e që janë edhe pjesë e konkluzioneve të Bashkimit Evropian përkatësisht të Këshillit Evropian.
Ju e dini që në të kaluarën, lavdroheshi me nënshkrimet që bënin me pararendës të mi, ndërka që tash nuk duan, pikrish për shkak të përmbajtjes, për shkak të kuptimit që, këta, që kanë këto tekstit të këtyre marveshje. Dhe, sikur të mos mjafton të kjo, ata gjithë një insistojnë që do të dërgojnë letra ansore, shkresa shtes, të cilët praktikisht e sulmojnë edhe zyrtarisht e formalisht marveshin bazike dhe aneksin zbatuës. Mbrëm, morëm vesh se prezidenti Serbis kërcënon dhe i përmbush ato kërcënime me këso letrash të cilët thonë tri gjëra. Serbia se një pavarësinë e Kosovës, është kundër antarësimit të Kosovës në Kombet e Bashkuara dhe nuk e pranon integritetin territorial të Kosovës. Kjo e treta në fakt është një shtesë, se këto dytë parat i kemi dëgjuar edhe më herët. Është qartazi tendencë për sulm ndaj Kosovës, deklarata e tillë e papërgjegjshme se integriteti territorial i Kosovës na çeka i papranueshëm. Pikrisht Federata Ruse, para sulmit në Ukrainë, thoshtes që nuk e pranon integritetin territorial të Ukrainës. Kosova, me 24 shtator, po e ritheksoj, ka përjetuar cënim të integritetit territorial, të suverenitetit shtetëror dhe të sigurisë kombëtare. Mirë po, për kundër kësoj, në vend se të kemi ekstradim të grupit terrorist të Radojçiqit, ne kemi kërcënime të këtilla nga Brukseli, pra jo nga Beogradi, kërcënime nga Brukseli prej presidentit të Serbisë se nuk njihet integriteti territorial i vendit tonë. Ndërka që marveshjet bazike thuhet se njihet. Marveshjet bazike janë shumë të qarta në përmbajtjen e tyre dhe unë besoj që me ato deklarata janë shkelur. Është shkelur edhe marveshja bazike duke u sulmuar integriteti territorial i vendit ton nga askush më pak se sa presidenti i Serbisë. Po kështu, Vučić është shprehur dhe ka bërë komente mbi ato çfarë ka ndodhur në Bruksel, sigurisht në takimet e tij me gazetarët, ta dëgjojmë dhe të mundohemi të kuptojmë. Kosovo je një nacije humaniti. Kurti takimin e pare ka pasur me përfaqësuesit e fuqive të mëdha, evropiane, të Francës, Gjermanisë, Italisë dhe më pas krijon e Këshillit Evropian, Borrellin dhe Lajçakun. Ai u prezantoi idenë që leti nënshkruajmë të tre dokumentet, marrëveshjen e bazike, aneksin e orit dhe draftin e 21 tetorit. Dhe fjala është sigurisht për një truk, sepse Kurti nuk është aspak i gatshëm të formojë asociacionin, po flasin për antarësimin e Kosovës në OKB dhe në sistemin e organizatave UNESCO dhe gjithçka tjetër, si dhe për integritetin territorial të Kosovës. Këtë e ka ofruar Kurti. Serbia është e gatshme të pranojë gjithçka që nuk ka të bëjë me njohjen, antarësimin në Kombet e Bashkuara dhe që nuk ka të bëjë me integritetin territorial të Kosovës. Mendoj se është mundësi që njerëzit në Evropë dhe në botë jo vetëm të shohin, por edhe disa që bënin sikur nuk e shikonin tashmë po e kuptojnë. E dim për këtë qendrinë që kanë mbajtur, kur nuk e kanë fshehur. Kurti më akuzoi se nuk dua të firmos. Sigurisht që duhet të ofrojnë diçka për të firmosur, ndonse disa prej tyre e dinin qartë se cila ishte ileja e Kurtit. Unë sërish e përsërita para presidentit të këshillit të BE-s, Michel, Josef Borrellit, Miroslav Lajçakut, para tre vendeve më të forta të BE-s, se ekzistojnë gjëra të cilat ne dëshirojmë. U a thash këtë në fytyrë dhe nuk ishte e lehtë. E vështirë për një publik të thjeshtë, sa do ta njohë realitetin apo dinamikën e zhvillimeve midis Kosovës edhe Serbisë, që të paktën nga këto deklarata të kuptojnë realisht çfarë ka ndodhur në atë tryezë dhe çfarë prodhoi ajo tryezë kësaj radhe për marrëdhëniet midis Kosovës edhe Serbisë. Sigurisht që kjo do të jetë edhe pyetja e parë që do t'ju bëj të ftuarve që kam në studio, t'i prezantoj menjëherë edhe ata që kanë mbritur në studio dhe ata që kam në lidhje të drejtë për drejtë me Skype, zotin Eritan Alibali, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Shumë faleminderit që jeni me ne, shpend Gashi, po kështu është me mua, është pedagogi i gjeopolitikës, mirëmbrëma zoti Gashi, Redion Qirazi nga ana tjetër ekspert për çështjet e sigurisë, mirëmbrëma zoti Qirazi, ndërkohë që kam në lidhje të drejtë për drejtë me Skype tre zotrinë të tjerë, analistin Xhmedin Spahiu, në mirëmbrëma zoti Spahiu, faleminderit që jeni me ne në review, Medlir Mema,
po kështu një njohës shumë mirë i geopolitikës, i shkencave politike në përgjithësi, është me ne në Skype. Mirëmbrëma zoti Mema dhe avokati Tom Gashi. Mirëmbrëma zoti Gashi. Pyetja e parë që sigurisht do t'ju respektoj për shkak të distancës, do t'ju drejtoj ju që jeni në distancë e më pas zotrinve që kam në studio, sipas jush, në një mënyrë të përmbledhur të paktën për fillimin e bisedës, se më pas besoj do të mbetemi në për detaje që mund të jenë edhe teknike. Për ata që po na ndjekin, thjeshtësisht, si do t'ja shpjegonit çfarë ka ndodhur në 26 tetor në Bruksel? Zoti Spaiu. Po, dialogu ka shkuar një hapë përpara, me qenë se ajo çfarë ka qenë pa njohur deri më tani, më thonë çfarë ka qenë pa diskutuar, apo e pa, por vetëm e negocuar, ka qenë niveli autonomisë së sërbëve në Kosovë, që është shprehet përmes asociacionit komuna me shumit sërbe, niveli ti, i cili do të përkëmbehet me njohjen de facto dhe de jure të Kosovës nga ana e Serbisë. Kështu që të gjitha gjërat e tjera kanë qenë të qarta në këtë planin franko-gjerman dhe kjo tashmë është negocuar dhe në fund të nuk ka pasur parafrim të qëndrimit të prezidentit Vučić dhe të kryeministrit Kurti dhe në fund ndërmjetësuesit kanë propozuar një draft të më cilin janë pajtuar të dytë. Do më në kjo është një përparim mjë zakonisht i malë në dialog, dhe tani ajo që farë mbetet për të implementuar. Por, problemi është radha implementimit. Mirë, zoti Spaiu, kaloj më pas të drafti, të radha implementimit, por nëse do të mundohesha ta përmblidhja në një esenc, për ju që farë ishte 26 tetori është një përparim i marveshjes, ose përparim i tentativave për marrëveshje midis Kosovës edhe Serbisë është... Por, shikon, nuk me këtë jemi një hap më afër drejt paqes, por nuk jemi shmangur akoma luftës. Dhe më dhënë, akoma rreziku i shpërthimit të luftës është më së evident. E qartë. Ndërkohë, zoti Mema. Unë jam më pak optimist në lidhje me temi konstatimi situatës, për të parë se çfarë po ndodh pikërisht në Kosovë. Mendoj që sigurisht situata politike, diplomatike, pro Kosovën është e përmirësuar, por nga ana tjetër nuk shoh dhe më shumë gatishmëri nga ana e zotit Vučić për të pranuar atë që zoti Kurti pra ka pranuar. Ka një element tjetër këtu që është interesant, do të shpërë diskutuar, ndonë se bëtë fjalë për një ofertë moderne, si pas modeleve moderne evropiane, mungesa transparencës në lidhje me disa prej temi elementeve të planit, së dhe mozë lidhe me asociacionin, është dhe për dëshëruar. Kështu që unë jam më pak optimist, mendoj që bërë një hapër para për pozitën politike dhe diplomatike të Kosovës. Por nuk kam ndodhur, do me thëmë, praktikisht asgjë, si pas jush. Jo praktikisht asgjë, se mendoj që përmirësimi i situatës e Kosovës pra është diçka, dhe është e mirë për temin aspekti intereseve të Kosovës dhe Shqiptarëve, por në aspektin e zidhjes së këtij ngërçi nuk mendoj që kemi ishtë për shumë për parë. E qartë. Ndërkohë, zoti Gashi, çfarë ndodhi në 26 tetor, shkurtimisht sipas jush, për ta hapur bisedën? Ishte faktikisht një ofertë e Bashkimit Evropian për të normalizuar raportin me Serbinë si dy shtete të pavarura. Ishte një ofertë që ishte jashtëzakonisht dhe gjeneroze për të dy shtetet, dhe atë që nuk ka mund të presë Vučić si kryetar i Serbisë, si president i Serbisë, është që Albin Kurti ishte i gatshëm që të nënshkuaj. Do të thotë Vučić uzu faktikisht i papregaditur, duke menduar që Albin Kurti nuk do ta bëj këtë nënshkim, mirë po besoj që tani është situata krisisht pak sa më ndryshe, dhe tani Bashkia Kombëtare po e shef se kush është faktikisht shteti i cili është duke krijuar probleme, i cili është duke acaruar si papri Kosovës, dhe i cili është duke kursuar permanent me incidente që mund të na shtyjnë edhe deri tek themi kështu incidente më të mëdha, sulme më të mëdha, siç ato që i kemi pa para një momenti 24 shtator, ku i kishmi dikur rreth 100 terroristë ardhur nga Serbia, dhe që dihet që e vranë një prej policëve tanë, pas taj njësit specialet policisë ton i vranë tre prej tyre,
i plagosën disa prej tyre dhe disa prej tyre i arrestuan. Kështu që ky ishte hapi i parë i Bashkimit Evropian që pak a shumë ta thejt akullin i cili është krijuar pas 24 shtatorit dhe me këto bisedime të arrijet normalizimi a sa është i mundshëm. Pra po e thënë që Albin Kurti është treguar shumë modern, shumë bashkëpunues me Bashkimin Ndërkombëtar, në këtë rast me Bashkimin Evropian dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët kanë të dërguarit tyre, dhe ishte i gatshëm për tri herë që të nënshkruaj faktikisht marrëveshje për normalizim, e cila nuk rrezikon shtetësinë e Kosovës, nuk e rrezikon sovranitetin e Kosovës, por ja që Vučić nuk është i përgatitur për ta bërë këtë, sepse fatkeqësisht ende Serbia e mban territorin e Kosovës si kinse pjesë integrale të shtetit të tyre, ka në kushtetutën e tyre, dhe Vučić nuk ka hezituar shpesher që të thotë se nuk mund të nënshkruaj marrëveshje të shkruara, faktikisht me shkrim, me vetveten, sepse po i që shkruar me një pjesë të shtetit të vetë. Mirë po duhet ta kemë parasysh edhe tëftuarit të e juaj dhe ata të gjithë që na shofit se Vučić është duke e kërkuar asociacionin e Hashim Thaçit të vitit 2013 dhe të Isa Mustafës të vitit 2015. Zoti Gashi, nuk është e pranueshme për te. Okej, i diskutojmë pak më vonë, draftin, asociacionin, çfarë është firmosur, çfarë dim, çfarë mund të jetë që kemi diskutuar gjatë këtyre muajve, apo një model i ri europian, pak të nësishton krerët e Bashkimit e Europian, po të marrë edhe mendimin e tëftuarve që kam në studio, qëfar ishte takimi i Bruxellit, të pak të në perceptimin e tyre, dhe më pas fillojmë të analizojmë dhe teknikalitetet, për pushmërin me kushtetutat për kacet Kosovës e Serbis, e të tjera që mund të lindin nga biseda. Qëfar ndodhi në 26 detor, të djelbalje? Jonida ka mendimet, opinionet të ndryshme në lidhje me suksesin ose mos suksesin e asaj që ndodhi atje. Tre liderët e tre vendeve europiane deklaruan që morën fjallën e të dyve si të presidentit Kosovës dhe të kryeministit, më falë, presidentit Serbisë dhe kryeministit Kosovës, që do t'i zbatojnë, do t'i realizojnë marveshjet. Ndërsa Del Borelli dhe kretë ndryshe në mënyrë krejtësisht të kundërt me ata, deklaron që nuk pati asnjë zhvillim, pati dështim, palët nxorën kundër masa, kundër kërkesat të cilat janë papranueshme. Pretendime tjere tjere. Unë mendoj që në të fakt, ajo që ndodhi vërtet është mbas takimeve, pra deklarata e Vučićit që ne jemi gati të zbatojmë të gjitha marveshjet e nënshkruara, por nuk njofim pavarësinë e Kosovës, nuk pranojmë, a thua se Vučić që ka ndorë antarësimin e Kosovës në KB, dhe mbi gjitha që është me rrezikshmja e mundshme, nuk njef integritetin teritorial të Kosovës, është shumë e rëndë se mos njohja. Në do thot që jemi akoma në situatën e Banskës. Që unë në çdo moment, po, para Banskës, që unë në çdo moment mund fusë ushtrinë kur kushtet ndërkombëtare të zbatojnë. Unë përsa i përket këtyre të dyve, Vučić dhe Kurti, mendoj që Kurti luajti poker me Vučićin dhe mundi me bluff për ata që, si thua, që njohin lojnë e pokerit. Pse them këtë? Sepse aji Kurti e vuri në vështirësi Vučićin për para tre udhëheqësve të vendeve kryesore të Europës. Pra, sfidoi Vučićin duke thënë jam gati të firmos të vijë dhe Vučić firmosi këtu planin gjerman dhe marrëveshjen e orit, dhe duke nxjerr në një pozicion të cilin vetë Kurti donte ta vinte për para tre fuqive të mëdha. Ka një ndryshim shumë të madhë përsa i përket asaj që ndodhi. Ndodhi që nëse Europa para Banskës i beson të Borelit dhe Lajçakut për fajsuesve të dy vëndeve që nuk e njohin Kosovën, Lajçaku ka votuar kundër Kosovës për antarësim në organizatat ndryshme ndërkomtare. Borelit i duket Kosova si kur është Katalunja, dhe Kurti si kur është shefi separatistve të Katalunjës, tani janë drejtuesit e tre vendeve kryesore të Bashkimit Evropian që e kanë njohur Kosovën dhe që janë të tre vendet anëtare të G7-s, pra vendet më të fuqishme. Unë mendoj që
ne nuk mund të nxjerrim sot konkluzione, sepse ata janë rrëfyer dhe kanë marrë angazhime para tre liderëve të Bashkimit Evropian. Çështja është këtu, që patjetër pozicioni i Kosovës është shumë i mirë se ç'ishte më përpara. Kosova nga Brukseli konfirmoi ripozicionimin në favor të saj. Kosova nga Brukseli minimalisht, duke parë Borelin që është ndoshta armiku më i madh i Kosovës në këto momente, u detyrua të paktën t'i barazonte Kosovën dhe Serbinë, sepse gjithkohës akuzonte dhe akuzonte vetëm Kosovën. Qartë. Dhe ka një gjë për asociacionin, se kam dëgjuar opozitën e Kosovës, apo do flasim më vonë. E shpjegojmë më vonë asociacionin që të mos i bëjmë bashkë të gjitha. Do të thonë, kjo është në vetvete një çështje komplikuar, duke marrë parasysh që është mbi vendosur takim pas takimi, kuptimi që njerëzit duhet të kenë për mënyrën se si po ecin gjërat, kështu që të mundohemi ta thjeshtojmë duke i marrë me radhë. Gashi, çfarë ndodhi në Tryezë? Çfarë u arrit? Kolegët e nderuar dhanë shumë versione, të cilat veçuara tek marrin gjitha kuptim. Sepse varet nga mënyra se si e shef çështja nga cilës. Kaçi interpretueshme është? Po super interpretueshme sepse dikush e shef me optimizëm, dikush e shef me realizëm, dikush e shef me pesimizëm, dikush e shef me realizëm të peset edhe hajde të gjejmë në një kombinim gjithë gjendjeve që na trajton. Ideja është ndu me pa makro, se në mikro humbet. Në mikro neve na mungon baza, lënda kryesore e cila është drafti. Për çfarë drafti po flitet? Tani ky drafti i cili është dakordsuar në takimin para këtij takimi, u dakordsuan të dy, po nuk u hodh firma. Tani prapë u dakord, pse nisi lufta njërë? Pse u goditën dhe pse u acaruan marrëdhënien nëse të dy ishin dakordsuara për një draft? Pastaj pasi ndodhi konflikti, u ulën prapë për një draft, njëri e pranon draftin i cili ishte pranuar më parë ose jo nga të dy, tjetri nuk e pranon dhe jep një aneksim. Kjo po bëhet një lojë, shikoj, si Kosova, si Serbia do kenë zgjedhje shumë shpejt. Të dy këta persona, të dy këta lidera politik, për post politikës jashtme, kanë edhe luftën e tyre të brëndshme politike, dhe se cili luan konform regullave të veta për të mos humbur elektoratin. Vučićin as një moment jetës vetë nuk ka për të pranuar me gojën e vetë integritetin teritorial të Kosovës dhe pavarësinë e Kosovës, sepse i bie gjithë kauza e partisë vetë dhe gjithë kauza e ardhjes vetë në pushtet. Ndërkaq që Kurti nuk mund të toleroj dot të kapet integriteti i Kosovës dhe nuk mund të rritë dot situash që të bëj negociata cilët e trondisin themelin e zotimeve të veta. Por Kurti nga ana tjetër, si që ta dhe kolegu, ka bërë lojnë e blofit. Se, është praktikisht është aktori më jo i fort, midis të tre variablave po marim, për shumull, Serbis, Kosovës dhe faktorit ndërkombëtarë. Faktorin ndërkombëtar me Boris, me Borelin dhe me Lajçakun e kanë denigruar pozitën e Kosovës duke embargo, e më the tash, gjitha gjërat që neve na u duken pa kuptimta. Tani është shumë e vërtetë ajo që Borel dhe Lajçak e kanë parë tërkohës Kosovën në bazë interesit tyre kombëtar, sepse një spanjoll është si pas politikave të brëndshme nga të cilat vijnë. Problemi më i madh që ka Bashkimi Evropian, se këtu do me ka makro, problemi më i madh që ka Bashkimi Evropian është që po vuan të qenërit konfederat dhe jo federat, sepse për para se të kryoj ishte mi diskonfederatizmit edhe federalizmit. Fitoj konfederalizmi, që ku jemi tani, të gjitha shtetet kanë drejtën e tyre komptare njërë, pastaj prevalon e drejta, mire kam e drejta e përbashkët. Një spanjol ka për të parë tërk jetën Kosovën si një shteti cili po del brënda një shteti tjetër si Katalunja dhe Baskët. Baroj, për aqë kosa do jetë një person i cili është me konflikt interesi. Vjen me këtë background. Me këtë background nuk ka për të pasur ndonjëherë zgjidhje çështja. Po ashtu edhe Lajçak. Tani kriza që ka Bashkimi Evropian, që nuk ka një lloj uniteti për të vendosur, sepse që ti quhesh superfuqi botërore, siç pretendon Bashkimi Evropian që ti je superfuqi botërore, të gjitha bashkë, Franca, Gjermania e tjera të tjera, qofse ti nuk e ke një politik të jashme konsekuente, pra ti nuk imponon dot në rajonin e Ballkanit, midis Serbisë dhe edhe Kosovës, të dalësh garantori paqes. Dhe u alo atyre të dyja vendor, dhe duke alën të dyja vendor, Serbia që është shtet më i fuqishëm dhe prevalon me lobimin më shumë se sa Kosova, të bën artifica juridike, më dhëmdora, më dhëmkra, nuk më punon sërëlapse, tjera. Sa herë njef edhe ti nuk ju imponohesh dot, nuk e autoritet. Dhe nuk ju imponohesh dot pse, sepse në thelb, këtu është një dialogim ose një negocim midis frontit perëndimor,
dhe frontit lindor, sepse Vučić ta ka treguar shumë herë që nuk do tjetë alajat me bashkimin Europian. Qartë. Në më thëmë, vjen aty sepse është i detyruar, sepse Europa i ka ardhë në dyert e shpisë. Por që me qefin e vetë nuk ka për të bërë kur, nuk ka për të ullë me. Do di diçka në 26 tetor? Në 26 tetor, Kosova tregoi që nëse do të ishte një linjë gjatë me disa pika gjithë historia e raporteve të Kosovës me Serbinë. Por kjo pika e 26 tetorit, shkurtimisht, si do të shkruaj? Besoj si përmirësim i pozicionit të Kosovës. Mësuam edhe një herë atë që dinim, do ishte titulli. Mësuam edhe një herë atë që dinim. Ne nuk durojmë dot me njëri tjetrin. Okej. Okay. Si e pe 26 tetorin? Si e pe? Patyshim e Brukselit. Patyshim një përmirësim i pozicionit të Kosovës së para. E dyta, për të vazhduar edhe atë analogjinë e pokerit, mendoj se i rat gozhës në kokë me të. Mendoj se kurti pas tentativave të pafund me Vučićin, ku përballë ndërkombëtarve ai gjithmonë thot po, dhe ndërkohë kur vete momenti për të firmosur, pra aty ku matet vërtet vullneti politik për të ndërmarrë diçka, është gjithmonë është tërhequr, e ka kuptuar që prezidenti Serbis, kur në kushtet e sponsorizimit një sulmi terrorist në teritorin e Kosovës, mos njohjes integritetit, shprejeve të tipit, ne edhe jep, ne japim dhe Kosovë nuk e lishojmë, dhe më thënë që janë absurde që të bëhen në ditë të sotme nga një prezidenti një vëndit demokratik që së pozohet, si dhe në kushtet e presionit brëndshme që është duke kaluar Serbia, dhe më thënë të opozitës brëndshme, le themi që po ngrihet, dhe presionit që ka Vučić për të qëndruar, le të themi, i mbështetur në ato rrancet nacionaliste, sepse ata kanë qenë ato që e kanë ndihmuar që të qëndrojnë në pushtet, qofshin ato të lidhura me krimin organizuar, por qoftë edhe thjesht popullsia me tendenca nacionaliste në përgjithësi. Në kushtet e këtyra ai ka kuptuar që praktikisht çfarëdo lloj gjëje që thoshte, që unë jam masillni se do ta firmos sot, e dinte që përgjigja e Vučić do të ishte jo. Pra në një farë mënyrë është duke ekspozuar që Vučić është problemi. Ajo që mendoj se duhet të bëhet është që kjo gjë duhet artikulohet gjithmonë edhe më shumë. Duhet artikulohet më shumë fakti që Vučić është problemi, sepse ky është politikani më i gjatë i cili ka ekzistuar në Serbi, në Ballkanin Perëndimor, le të themi, dhe që e ka mbajtur këtë konflikt të ngrirë qëllimisht. Nga njëra krah është tallur, është luajtur, i ka gënjur ndërkombëtarët, dhe nga ana tjetër ka vazhduar urtë butë dhe plot tigani, thotë populli, dhe nga ana vet ka mbrojtur interesin e Serbisë duke mos njohur Kosovën, integritetin e saj. Kështu që Vučić është problemi, qoftë për lidhjet e tij me krimin e organizuar, qoftë për krijimin e një regjimi kriminal në veriun e Kosovës, qoftë në cenimin e integritetit me sulme, pra në të gjitha format, le të themi. Dhe mendoj se kjo gjë ju duhet bërë pak më e qartë edhe ndërkombëtarve. Vučić është problemi, dhe ai është individi i cili është duke shkatruar të gjitha këto marrëveshje. Gjithashtu kjo do ndihmonte që të zgjonte pak edhe ndërkombëtarët nga iluzioni, nga i gjumi që paqtimi i Vučićit, që është eksaktësisht gjëja që kanë bërë për gjithë kohë, do të thonë sa më shumë t'ia krefësh bishtin, aq më shumë do vazhdoi të sillet keq. Dhe faktet e kanë provuar këtë gjë. Dhe e fundi fare mendoj se është edhe koha për disa kërkesa më specifike, sepse dakord Kosova gjithmonë ka thënë po për të gjitha gjërat, me përjashtim të mos firmosës një marrëveshje që e ka rrëzuar gjykata kushtetuese me të drejtë. Nëse ajo gjykatë kushtetuese është njohur nga ndërkombëtarët në formimin e saj dhe vendimi i saj është që asociacioni 2013 dhe 15 është antikushtetues, normalisht nuk mund të ketë një propozim i cili përsëri ose propozimi duhet jetë brenda kufizimeve ligjore që i ofron kushtetuta e Republikës Kosovës. Kështu që me përjashtim të kësaj, do të thoja, është koha që të vendosin e disa kërkesa nga ana e Kosovës. Shumë e rëndësishme që kur ulesh në tavolin të kesh disa kërkesa të qarta. Një prej tyre mendoj do të ishte antarësimi në NATO. Nuk do të shkoja atje, po do të ishte njëja nga pesë vendet kuptohet. Njëja mund të jetë një kërkesë. Ja, njëra prej tyre, për shembull, do të jetë pa u njohur nga katër pesë vende të tjera të BE-s. Pesë janë Bashkimi Evropian, po katër janë NATO. Okej, okay, qartë. Por domethënë një kërkesë mund të ishte kjo. Kjo është edhe për të testuar pak ujrat, për të parë se si konkretisht dhe dy negociatorët e BE-s, Lajçak dhe Borrell, do të reagonin ndaj kësaj. Mos harojmë domethënë që një person i cili propozohet jetë ministri i jashtëm i një vendi që se njeh, sigurisht ka dhe një agjendë politike të vendit të vet që do ta mbroj përpara se të vijë puna për të mbrojtur BE-n apo interesin. Vim pak tek draftet. Kush është ajo që është për mua arritja më e madhe e gjithë kësaj? Është fakti që tashmë nuk ka Kosova vetëm një moment të përveçëm asociacionin, sepse ka pas Kosovës si është asociacionin, kurse Serbisë pikat e marveshjes, dhe ajo është shumë e përgjithshme, shumë e gjërë. Tashti për balë kërkesës së përveçme
për Kosovën, që ndronë dhe një kërkes e përveshme për Serbinë që është njohja faktike. Pra, mere jep, jep asociacionin ti, kurse ti do japë përse zbën njohjen faktike. Për asociacionin, këtë, pa, duhet për draftin dhe të vjen dakord të dyja palët. Dhe këtë nuk e ka kërkuar Borrelli me Lajçakun tani, këtë e kanë kërkuar, si që thash, tre liderit e vëndeve më të madhe. E kanë marrë në patronaj procesin, këtë diçka përshtuar gashë? Absolutisht po, sepse mardonjën ndërkombëtare në interesat geopolitike dhe në geostrategjin globale, asnjëherë aktorët nuk ndajnë nga njëri tjetri. Sepse paralelisht me situatën në Kosovë, po ndodhet edhe situata në Ukrainë, po ndodhet edhe situata Izrael-Palestinë, e cila e ka nisur, e ka bërë lëmsh botën. Dhe kur ne flasim për antarësimin NATO, NATO sot e kësa dite që po flasim, ka një përplasje shumë të madhe të drejtë ose indirekte midis Turqisë edhe Shteteve të Bashkuara, cilat respektivisht mbrojnë dy kajet e kundërta në luftë. Qartë. Dhe nuk mund të flasësh dot sot për integrim NATO kur NATO është akoma në pikpyetje a do ekzistojë se nuk është NATO më e fuqishme me ikjen me shkputjen e Turqisë nga NATO. Dhe në qoftë se shkute Turqia nga NATO, kalon e disha influenca të tjera vinë në Ballkan. Mos të, domethënë, mos të fillojmë të analizojmë këtë perspektivë, nuk do të mbarojmë sot. Se lidhen gjitha me njëra tjetrën. Zoti Spaju, zoti Mema dhe zoti Gashi, flasim pak për draftin, po themi, nga ajo çfarë është pyetur Albin Kurti nga gazetarët, se çfarë përmbante në fakt ky draft i asociacionit komunave me shumicë serbe, ka deklaruar se i është kërkuar që të mos jap detaje, por ka garantuar që ky draft është hartuar në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Shumë e qartë që në një raport të tillë ai që po themi duhet të bëjë një hap përpara për asociacionin dhe të ofrojë dakordsinë që po mund të shkojë përpara asociacionit dhe që ka qenë kundër në të gjithë politikën e tij aktive, Albin Kurti është në këto pozita. Nga krau tjetër ne nuk e dim se çfarë Serbia ka folur, por nuk dim detajet e draftit. A duhet ketë pak më shumë transparencë, çfarë plani modern është ky? Çfarë ka ndryshuar nga ato detaje që ne i kemi diskutuar të paktën në periudhën e tryezës së Ohrit kur flitej për këtë draft? Shikoni, sigurisht që do të duhet bëhet publik dhe një detaj do të bëhet publik, por nuk është thelbi i çështjes nëse asociacioni është brenda kushtetutës ose ti kalon kushtetutën, sepse ti mund të jetë një mekanizëm brenda kushtetute, po që në zhvillim e sipër do ta dëmtoj shëshin kosovare, do ta detyroj që ta ndryshoj kushtetutën më vonë. Po mund të jetë një gjë që është që do detyron ndryshimin e kushtetutës dhe të mos i dëmtoj interesat kombëtare, natyrisht Kosovës. Edhe mund të varet domethënë se cilat do të jenë kompetencat e këtij asociacioni, sa do të jetë niveli i autonomisë serbe në Kosovë që shpërfaqet përmes këtij asociacioni. Tani për tani nuk e dim se sa e ka shitur lëkurën Albin Kurti. Domethënë nuk e dim nëse kjo propozim i dëmton pak apo shumë interesat e Kosovës, sepse çdo vetë formimi asociacionit Kosovës natyrisht i dëmton interesat e Kosovës. Do të paguhet nga taksa pagabusit e Kosovës, nga xhepa tonë. Por çështja shtrohet se tani për dallim prej udhëheqësve të mëparshëm politik Kosovës, të cilët jepnin gjërën e këmbim të asgjëje, dhe më thënë bënin lëshime, bënin kompromise duke mos marë asgjën e këmbim, Albin Kurti këtë po e kondicionon me njohjen nga ana e Serbisë. Dhe kjo është, sa do që tjetë çmimi i lartë, prapë se prapë në ti po me diçka në këmbim. Ose nuk do të japësh pa e marë atë gjënë të cilën i intereson Kosovës. Dhe Kosovës i intereson natyrisht njohjen nga ana e Serbisë. Është i vetëm interes të cilën Kosova e ka në këto bisedime. Dhe nëse ti thua, nëse thua mua më intereson asociacionit, më intereson njohja zë të bëjë si që deklarohet Vučić, atëherë pse ne diskutojmë? Dhe duhet kërkoj diçka në këmbim nëse pranon dhe bie dakord për draftet e propozuara nga BE-ja për asociacionin. Dhe ne nuk e dim çfarë ka kërkuar në këmbim. A ka kërkuar diçka? Unë? Jo, është vetë plani franko-gjerman, para qëtë është formulë këmbimi. Është asociacioni, dhe më thënë autonomia sërbe, për mes asociacionit, dhe është njohja de facto dhe de jure, sepse ka të bëjmë me hapjen e misioneve permanente diplomatike në Prishtinë dhe Beograd.
Misioni permanent diplomatic nuk është zyra ndërlidhëse, siç e pandehin madje shumë politikanë të opozitës në Kosovë, shumë opinionistë. Është misioni përhershëm diplomatik sipas Konventës së Vienës për marrëdhënie diplomatike, është asgjë tjetër posa ambasadë. Dhe për të bërë pasur ambasadë, ti duhet të kesh paraprakisht njohje. Duhet ta njohësh po. Marrëdhënie diplomatike. Shtetin ku po. Kjo është njësoj sikur të kërkosh, domethënë ti kur kërkon diplomën e fakultetit, nuk i kërkon kandidatët edhe diplomën e shkollës fillore, edhe të shkollës mesme, sepse ajo nënkuptohet. Nëse ti do të kesh ambasadë në Beograd, atëherë ty nuk të duhet një letër, një notë verbale nga ana e qeverisë serbe se një pavarësinë e Kosovës, sepse ajo vetvetiu nënkuptohet. Por ajo çfarë do duhet të insistoj tani tutje qeveria e Kosovës është që kjo domthon ose e pakta të bëhen në të njëjtën ditë, në të njëjtin moment. Asociacioni me domthon me ambasadën, me hapin ambasadën. Domethën jo një herë asociacioni dhe më pas ambasada një, që të Nexhmedin ka një element që patjetër e di. Po. Nuk përfaqësia nuk është e njëjtë me ambasadën, ha, sepse titullari i ambasadës është ambasadori i jashtëzakonshëm dhe fuqiplot. Dërsa përfaqësia ka të ngarkuar me punë, apo jo? Do të thënë është një nivel më poshtë se ambasada. Po në thelb është vendosje marrëdhënies diplomatike. Në krahasim me misionin pastaj, në krahasim me misionin diplomatik këtë zyra ndërlidhëse nuk diskutohet, është shumë larg. Po të kesh një ambasadë me një ambasador të jashtëzakonshëm dhe fuqiplot do thotë që je njohur jo de facto, jo vetëm de facto, po edhe de jure. Ashtu, kështu që në qovë se do jenë ambasador të dy palët, do kenë ambasador të jashtëzakonshëm dhe fuqiplot, atëre Serbia automatikisht e ka njohur dhe de jure Kosovën. Në të kundër pastaj, po pati nivelin e përfaqësisë me të ngarkuar me punë, apo me ministër si që ka në ato gradat, atëre është një shkallë më poshtë, është ajo që drejtuesit e vendeve të bashkimit Europian i kanë kërkuar Serbisë njohje faktike, që përfaqëson, do të çon në nivelin e përfaqësimit. Të marr pak vendosja e misionit të përhershëm diplomatik. A nënkupton ngritjen e flamurit të Kosovës në Beograd? Po, te ajo përfaqësimi te ndërtesa, po e përfaqësisë. Po, ndër pikërisht atë po them. Sepse kjo simbolike në Zhmedin, apo jo? Po, në këtë raport simbolikat janë shumë të rëndësishme. Po, ngrem vetë në punë. Po, pikërisht për këto simbolika dhe mund ndodhin luftat. Domethënë, po do shkojmë bashkë. Momentin do gradë ngrem ka mund të thotë. Neni një që një, domethënë neni parë i marrëveshjes franko-gjermane është që Kosova dhe Serbia njohin simbolet kombëtare njëra tjetrës. Po, unë me thonë drejten, me gjithë se s'kam të drejtë të pretendoj, po unë do të androja njohjen e Kosovës nga Serbia me njohjen e 5 vëndeve të bashkimit e Europian të Kosovës. Okay, se punë ma dhe force nuk e njëf Kosovës Serbia. Në qovë se njohjen 5 vënde të bashkimit Europian, hapet automatikisht rruga për Kosovën për të bërë antari bashkimit Europian dhe biti gjitha më kërësori antari NATO-s. Me gjitha të vazhdojnë mendimin. Por ne po bisedojmë me Serbinë, nuk po bisedojmë me 5 vëndet të bashkimit të Europian. Ta përdorim të zotë janë i dalje. 26 i kishe të 3 liderët kërësorë. Në qovë se mërëshe i kërkonje garanci që në bazë dhënjes së asociacionit do të njihnin vendet e tjera, se kishim dhe Borelin dhe Lajçakun, shqyrë zotit atje, nuk do ishte kërë në njëth. Gjise si, unë nuk e kam të drejtën për të bashkimit Europian, kur nuk njohim 5 vendet e bashkimit Europian për intereset e tyre, qëfar pretendon neve që të njohi Serbia aq lehtësisht? E kuptoj. Kur ne nuk e kemi marrë që të arrijet njohja nga Serbia, duhet të arritur njohja njëherë t'jepet shëmulli brënda vëndeve të bashkimit Europian. Po mirë, dua edhe mendimin e zotit Mema dhe të zotit Gashi tani, po. Zotit Spahiu, ke më shumë argumenta për të vazhduar këtë diskutim? Po, jo, e mbarova, vetëm kjo që tha, dhe më thënë, pikërisht kërkohet njohjes nga ona e Serbisë që të humbet argumenti Spanjës e Slovakisë e në vendet në Rumunisë. Jo, në është vajzë versa. Që ti nuk e njës ka më e vështira.
Kan hallin e Katalunës, edhe sikur ta njohin Serbia, ata kan hallin se krijohet precedent, megjithëse Kosova nuk është precedent për Katalonjën. Okej. Okay, po ata do thon, shikoj, Madridi ka rastin me thon pastaj. E njohëm Kosovën sepse vetë Serbia njohë Kosovën, kurse ne juve nuk po ne nuk po njohim, nuk po ju njohim, prandaj nuk. Po bra, po Madridi është negociator. Mos të ngelemi këtu. Kjo është një histori që zbaron dhe secili ka nga një mendim për çdo fjali. E dua kranin në dy pjesë tani dhe dua mendimin e Zotit Mema dhe të Zotit Gashi, pikërisht për draftin. Do të thënë çfarë drafti është ky? A duhet të ketë transparencë, duhet të kishte transparencë, mjafton garancia që ka dhënë Albi Kurti që është në përputhje me kushtetutën, është një draft modern dhe çfarë duhet të shkëmbejnë dy vendet në mos në takimin e 26 tetorit, në vijushmërinë e këtyre takimeve. Zoti Mema, Zoti Gashi më pas. Dhe së pari, nëse ka kritikan shqiptarët që duhet të besoj në lidhje me çështjen e sancionit, është Zoti Kurti. Pra nga fillojmë me një herë me çështjen e besimit. Por Zoti Kurti nuk është gjykatë kushtetuese. Ai nuk mund të jetë dhe temi edhe ekzekutuesi dhe gjykatësi. Edhe kështu që në këtë sens mendoj që deklarata e tij është thjesht deklaratë politike. E njëjta gjë i aplikohet edhe kryetarit të Parlamentit të Kosovës, që tha që i kam hedhur një sy kështu për citazi, por besoj që është brenda kushtetutës. Pra, këto çështje janë pak më të thella se aq, edhe mendoj që është e rëndësishme që ne të paktën ti kategorizojmë këto lloj deklaratash thjesht deklarata politike, por jo juridike. Pra, asgjë nuk mund të thotë mua, por Zoti Kurti thotë që është brenda kushtetutës. Nuk po thot asgjë kjo shprehje, përveç se thjesht një sinjal ndaj elektoratit të tij për të dëgjuar se unë nuk jam nga ato që kanë trajtuar interesat e Kosovës, ndoshta sikurse ai ka akuzuar në të kaluara. Pra do të vëmë të mënjat për të duar pra të deklaratën e tij. Në aspektin e përmbajtjes së draftit të ri, mendoj që zhvillimi më i rëndësishëm aty është pikërisht pjesëmarrja e Gjermanisë, e Francës, dhe e Italisë, dhe kemi për mënyrës një shuplak ndaj profesorës të Bashkimit Evropian. Unë mendoj që e kemi për problematik diskutime aty në studio me çështjet e jo interesit e një vëndë për një vëndë tjetër. Komisioni Evropian shprej interesat e gjërë e tërë Komisioni Evropian, dhe pasaj janë shtetet që shprej interesat e shtetet. Për e ti bëndë të gjithë qartë që mos edhe të vetarëm dhe publikë. Pastaj në aspektin tjetër, pika 3 dhe fund që ndoshe gjithë të temë është që asnjë vend nuk është bërë antar i Kombeve të Bashkuara pa pranimin e hapi nga vendi nga cili po ndahet. Pra shumë më e fundit është Sudani i Jugut. Sudani i Jugut është njohur tash Bashkuara shteti i ri më themi anëri më i fundit në Kombeve të Bashkuara, por kjo ka ndodhur vetëm me pranimin nga ana e Sudanit. Se ka apo nuk ka përfaqësim në Sudan e Jugut apo në Sudan të njerëz ambasadës, por tjetër kjo është dytësore. Pjesa kryesore për Kosovën është pjesa e antarësimit të Kombeve të Bashkuara, që pastaj nuk kupton sigurisht dhe pranimin nga ana e Rusisë dhe nga ana e Kinës. Pra këto janë elementet kryesore. Pastaj të kalojmë tek objektivi i arritshëm, zoti Mema, me që jemi në këtë pikë, është objektivi i arritshëm për Kosovën? Ky është i gjithë debati, prandaj më nuk mendoj që ai debat që po pak minuta më parë është i vlefshëm, është më shumë debat midis shokësh, miq, edhe më një atë çështje. Rëndësia këtu është i gjithë debati, i gjithë negociatat që po bëhen, janë pikërisht për këtë çështje. A është gati që Serbia të pranojë që Kosova të jetë një vend anëtar i Kombeve të Bashkuara apo jo? Vučić kësaj radhe e tha shumë qartë. Jo kësaj radhe, por gjithmonë. Po themi këtë herë nuk ishte diçka të re. Jo, nuk jemi dakord. Nuk ka asnjë përparim. Përparim në fakt, sikur të thalë Zoti Kurti ka një hapas ku përmendet çështja e cenimit të territorit të pra integritetit të territorit. Mos njohja e integritetit territorial. Pra, kemi të bëjmë një hap pas në aspektin e elementeve e shtetit serb. Edhe këtu pastaj në kemi për të bërë një johon edhe argumente një prej kolegëve në studio, është fakti që duhem parë pak në aspektin gjeopolitik kur flasim për ndikimin e Rusisë, sepse Serbia nuk po luan një lojë që është vetëm loja e saj, por është një lojë që reflekton edhe disa dinamikë ndërkombëtare që janë në lëvizje aktualisht. Duhet kuptuar në kompleks qëndrimi i secilit, po në makro është më e thjeshtë për të kuptuar çfarë ndodh. Zoti Gashi, ndërkohë brenda në Kosovë, sa do të mundohesh ta shohësh në makro, sigurisht që dinamikat edhe të politikës brendshme, edhe pritshmëritë që kanë kosovarët për asociacionin, ato që më tha zoti Spahiu pak përpara, do ta paguajmë ne me taksat tona, duam ta dim çfarë forme ka, nëse e pranojmë, çfarë do të marrim në këmbim etj.
Domethënë, si është si është diskursi, si është atmosfera mbas 26 tetorit, 26 tetorit. Para asaj, po munduam ta përdori profesionin tim si avokat për sqaruar shumë thjesht se çfarë pozicioni jemi tani. Ne faktikisht kemi një propozim që quhet franco-german, që vërtet tani është propozim i Bashkimit Evropian, po këtë propozim për normalizimin e raporteve mes së Kosovës dhe Serbisë si shtete, jo më herë si qytete, i të thuaj se janë çështjet mes të Prishtinës dhe Beogradit apo Anasjeltas. Kjo marrëveshje faktikisht përmban dy situatat të cilat deri më tani të gjithë i dinë apo janë të kaluar. Ishte marrëveshja bazike që Zoti Kurti e pranoi dhe ishte në shkurt të këtij viti. Pastaj ishte faktikisht aneksi zbatues që po ashtu Albin Kurti e pranoi dhe kjo ishte takimi në Ohër. Dhe gjithmonë Vučić deklaronte që këto nuk do t'i nënshkruan, mirë po spaku në Ohër dhe në Bruxelles ka deklaruar që i pranon. Dërsa tani, fakt një prej fitoreve më të mëdha është se Vučić u ekspozua faktikisht nga tre liderët më të fuqishëm evropian që ishin në takimin e para dy ditëve dhe aty u ekspozua edhe Borrell, edhe Lajçak, të cilët ishin kryesisht në anën e Serbisë për vitet të tëra dhe risa janë si përmjetësues dhe si lehtësues të këtyre negociatave dhe tani po shifet se kush çfarë kërkan. Dërsa sa i përket asaj që po flitet tepër shumë për asociacionin apo çfarë do lloj emri mund t'i japim paksa më të butë, mund ta ndryshojmë edhe mbërtimin, duhet ta dimë që në këto dokumente të mëhershme të Brukselit dhe të Ohrit janë të parapara pika shumë të pikat fillestare janë njohja faktike nga ana Serbisë. Dhe ne nuk mund faktikisht të hyjmë në pikën 7 dhe në pikën 8 të këtyre dokumenteve pa u respektuar pika ne deri tek vim deri tek këto pika përkase. Dhe tani Vučić u ekspozua me një deklaratë të cilën edhe më herët e ka përsëritur, por nuk e ka thënë kur në prezencë të tre liderëve më të fuqishëm evropian që ishin në këtë takim dy ditë më herët, që nuk e pranon sovranitetin territorial. Dhe me këtë pikë që e bëni, faktikisht u ekspozua se ai është shkaktar i konflikteve dhe nuk e do paqen, nuk e do normalizimin me Kosovën. Dhe të gjitha gjërat të tjera janë të pjesë paksa të rëndësishme, sepse Serbia nuk e pyet askush se Kosova kur do të jetë antare e Organizatës së Kombeve të Bashkuara, por ne nuk e kemi edhe kompetit sa me nëzitim, trebi që Serbia ta thotë këto, sepse janë shtetet të tjera që do të vendosit dhe Serbia nuk ka veto në OKB. Dërsa ne mund të marim pari letë dhe atë se si Zvicra ka funksionuar ku ka qenë në antare e OKB-s. Unë sigurisht që pajtohem me parafolësit e mi që të për ne do të ishte jashtëzakonisht e plefshme. Nëse Bashkimi Evropian do të bënte të kusin të shtetet e veta, që këto 5 shtetet që nuk i pranojnë pavarësinë e Kosovës ta bëjnë, sepse si është e mundshme që dikur shtetë në emën të Bashkimit Evropian, kur vetë brenda Bashkimit Evropian, ka 5 shtetet që nuk i pranojnë pavarësinë e Kosovës dhe që gjithë po e dim që 4 për këty në shteteve janë edhe antarët të NATO-s. Shtu që situata është si që thamë më heret, është favor të Kosovës dhe vitja të këtë gjithë qytetarë e Republikës Kosovës për të plasë të shqiptarë, por një pjesë e madhe dhe sërbe që kanë akseptuar dhe kanë pasë që rëpëndryshojnë për të mirë, sepse nuk e kanë ma mbi kokën e tyre këtë listën sërbe, e cila faktikisht është një ekspozitur e partisë Vučićit Kosovë, ta duke e parë se qëfar kanë vepruar më 24 shtatorë, e këto sulme terroriste, ku ishte i përfshirë edhe në nëtëretari i listës sërbe, ta një patën para pak ditëve zgjedhje të brendshme të partisë tyre politike dhe i ndryshuan edhe kryetarin, edhe në nëtëretarin, edhe të themi të gjithë udhëhecës e kësaj partije. Okay. Dhe tani ata kërkojnë zgjedhje të përsëritura për të tretën herë në katër bashki në veriun e Kosovës. Gjë që tani ata përshkruajnë gabimet që i ka bërë Vučić dhe që i ka keq përdorur sërb lokal që janë qytetarë të Republikës tonë. Mirë. Kështu që në Kosovë është një ndjenjë e fitores, jo vetëm me bluff që e bëri, themi kështu kushtimisht Albin Kurti, sepse paga shumë kushdo që ka qenë i implikuar në politikën e Ballkanit apo të themi në raportet e Kosovës dhe Serbisë e ka ditur që Vučić nuk do ta nënshkruaj sepse kishte oferta për të nënshkruar edhe në samitin e Tiranës. Zoti Kurti deklaroi e kanë prezantuar tha në samitin e Tiranës, e kanë prezantuar
kryeministres ka refuzuar ministrin, po. Dhe edhe në Tiranë zoti Kurti u deklaru për të tretën herë që do të nënshkruaj, duke e ditur se Serbia ka deklaruar publikisht me qindra e mia herë që nuk e pranon pavarësinë e Kosovës, por nuk e pranon as sovranitetin teritorial të Kosovës. Mirë. Nuk e pranon sovranitetin teritorial, atëherë pije që do të jeshtë do të situata të problemi kështu acaruse dhe jo. E kuptoj. Mirë. Serbia ta pranoj që Kosova është i pavarur, dhe posaçërisht ta pasus të bolshevikët nuk mundet, se qytetarët e Serbisë të cilët e di realitetin për besoj që dinë edhe kuçi shumë më mirë se realitetin në Serbi. Unë ju propozoj ta dëgjojmë pas publicitetit, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me analistin Dušan Janić, sapo regjia të më thotë që është gati, po fitojmë pak kohë, një frymarrje të vogël, dëgjojmë pak edhe zërat dhe mënyrën se si përkthehet 26 tetorin në Serbi, e më pas, pasti e vazhdojmë bisedën edhe analizën në studio, edhe me mendimet e gjithë secilit prej jush, cilat janë hapat që duhet të ndjeki Kurti në vazhdim për të arritur ato qëllime që Kosova ka. Diçka për të shtuar këtu? Po, e bëjmë pak më vonë, se do harrohet. Që ta shtrojmë edhe pastaj nuk harrohet, okay. E kujtoj vetë. Mirë, po e bën zoti Gashi dhe kushtet, e rimarin pastaj për përgjigjet. Në kushtet që neve nuk do kemi më asë të një loj duar shtrëngimi midis dy lidereve tanë, respektiv, Kurtit edhe Vučićit. Pra, e shbëjmë faktin që këta kam për të dakordsuar një herë. Cila do jetë rruga zgjidhjes nga Bashkimi Evropian? Kemi goxha, po themi teza për të hedhur në tryeze për t'i analizuar. Shkojmë në publicitet një herë.